الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا ألا إن خير الكلام كلام الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة Cemaatin de Rum, Elusim Allah'ın Subhanehu ve Teala Qëtë në begatoj neve për njërësive të ti Elusim Allah'ın Subhanehu ve Teala Që të doj këtë muj të madhnushëm Një muj njërësie dhe bereqeti për të gjithë muslimanët Lezëm të dashëm, thot Allah'ın Subhanehu ve Teala Në librin e ti familar فاذكروني أذكركم واشكروني ولا تكفرون Më përmendni mua që përmend juve dhe më falenderoni edhe mos më honi Ja ayyuha alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun O ju që keni besu Ushqehuni dhe hani për mirësive dhe për risku që ja ka thonë Allahu për risku të pasme dhe falenderojeni atë në qoftë nëse jeni prej atyre të cilët e adhurojnë Allahun subhanahu wa ta'ala dhe thotë subhanahu wa ta'ala wa'buduhu wa shkuru leh i lehi turja'un adhurojeni Allahun subhanahu wa ta'ala dhe falenderojeni atë dhe në të vërtetën a i do të ktheheni. Wasa e gjizillahu shakirin, dhe në të vërtetë Allahu subhanahu wa ta'ala, do t'i japi dhe do t'i shpërblej me njërësit e pa fund, ata të cilët falenderojnë. Inna fi dhalike la ajatin li kulli sabbari në shakur, në të vërtetë, Në to ka argument dhe shenja mirësie për çdo kënd i cili është falendërues dhe durimtar. Wallahu akhrajakum min butun ummahatikum la ta'lamun shay'a. Në të vërtetë Allahu subhanahu wa ta'ala ju ka nxjerrë juve nga barqet e nënave duke qenë ignorant nuk kishit asnjëri asnjë dije. Wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida dhe ju dha juve ndëgjimin, shikimin, shpirtin dhe zemrën. La'allakum tashkurun në mënyrë që ju të falenderoni. Dhe thot Allah subhanahu wa ta'ala wa qalilun min 'ibadi ash-shakur dhe shumë pak prej robëve të mi janë falenderues. E ka lavdëru Ibrahimin, Davudin, Nuhën dhe i ka cilësua ata se janë robë të cilët kanë qenë shumë falenderues. Vëllezër të dashur, dhe sikur se i citum këto ajete nga libri i Allahut subhanahu wa ta'ala, do të ndalemi pak tek falenderimi. Falenderimi i Allahu subhanahu wa ta'ala lezën të dashëm a nuk po jetojmë neve në mirësi pa fundë nga Allahu subhanahu wa ta'ala
e njohin Allahu subhanahu wa ta'ala dhe kjo në vërtet është një mirësi e pafund. Na ka po Zoti i gjithësisë prej atyre të cilve e kanë arritë muajin e madhnushëm të Ramazanit. Në një rast i dashur Allahu sallallahu alaihi wasallam kur ka treguar për ndryshimin që ka ai person i cili e ka arrit Ramazanin me atë që nuk e ka arrit Ramazanin, ka thonë midis ty në xhenet është midis qiellit dhe tokës. Pra kurse si nuk është ai i cili e ka arrit muajin e madhnushëm të Ramazanit me atë që është nda dhe e ka mbyllur kapitullin e tij. Mirësi e madhe që na ka bërë Allahu subhanahu wa taala për atyre të cilëve i përulën madhështisë së tij. Pra mirësi pafundme. Ka dhon shnetin, ka dhon syrin, ka dhon veshët, të ka bot plot, të ka ndërruar si njeri në përgjithësi dhe na ka ndërruar Allahu subhanahu wa taala si besimtar. Dhe kjo në vetvete është një mirësi e pafundme, e cila kërkon prej besimtarit shumë falënderim. I dashmion sallallahu alaihi wasallam, ai i cili i ishin falë të gjitha gjunahet, thotë: "E fela e kunu abden shekura." Hadithet nëna e besimtarve se si i dashmion sallallahu alaihi wasallam u falë ai shumë natën derisa të enqin këmbët e tij dhe dyste, po a nuk të janë falur dy gjunahet? Dhe i këtër në përgjigje i dashmion sallallahu alaihi wasallam duke në mësur të gjithë me ne, e fela e kunu abden shekura, a mos t'jem una, pse mos t'jem një rëk falenderus, kur ai profeti sallallahu alaihi wasallam e si i bat khali me ne. Lezën të dashur, në një hadith në madhe ka cilësu i dashmion sallallahu alaihi wasallam falenderimin si gjysma e besimit. Ajëbën li emri mu'min, in nëmrahu lehu kullahu khejr, in asabethu sërra, shëkëra fa kana khejrën leh, wa in asabethu dërra, sabëra fa kana khejrën leh, wa lejse dhalika illa lil mu'min. Ashtë të qëndiq me puna e besimtari, sepse gjdo gjë për të është mirësi, në qovë se Allahu subhanahu wa ta'ala i jep ati mirësi dhe begati, e falenderon Allahu subhanahu wa ta'ala dhe kjo është më e mirë për te. E në qoftë se atë e gjen një sprovë, një e keqe, atëherë bën durim dhe kjo është e mirë për te. Pra robi në jetën e tij kanë midis gëzimit dhe hidhërimit, midis mirës dhe të keqes, dhe falenderon nga një në anë dhe bën durim nga ana tjetër, atëherë gjysma falenderim dhe gjysma durim. Falenderimi i vëllezër bëhet me zemër, duke ja njohë mirësinë atij që ta ka dhënë, duke ja njohë këtë mirësi Allahu subhanahu wa taala, se fillimi i mbarim çdo gjë që i jepet robit është për mirësisë Allahu subhanahu wa taala. Falenderimi bëhet me gojë, duke falenderu dhe duke e përmend mirësin që ta ka dhënë Allahu subhanahu wa ta'ala, duke e përmend atë në çdo mëngjes, në çdo vend, se mirësia e Allahut është e madhe. Mirë po falenderimi bëhet edhe me gjymtyrë, duke punu halal. Të ka dhënë Zoti në mëndin vetë mirësi, në ka dhënë edhe gjithë në mirësi pa fundë, edhe shkon robi dhe e përdor mirësinë Allahut në haram, Zoti më mallëndit vetë na ruaj. Pra tre gjëra i përmbledh falënderimi, tre kushte që në qoftë se njëra nga këto çështje nuk është e rregull, atëherë falënderimi i robit ka problem derisa arrin në mohim të mirës. Ta besosh me zemër dhe t'ja njohësh mirësinë Allahu subhanahu wa ta'ala, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, thot Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe çdo mirësi që e keni e ta dini se e keni prej Allahu, wa ataakum min kulli ma sa'altumuh, dhe ju dha juve çdo gjë që ju ja kërkuat, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, edhe
dhe në qofë se ju do të mundohëni t'i nëmëroni mirësit Allah, nuk keni mundësi t'i përmbledhni ato dhe t'i përfshini me nëmërimin t'ujtë. Pra, fillon robi që nga mirësia besimit, u fjen fusikum e felatu të sirun dhe në vetët t'uja a nuk po shikoni dhe flit, mundohë t'i shkush mirësit që t'ka dhonë Allah, mirë po nuk i nëmëron do, sepse ato janë të shumë ta. Pra ndaj njëhja mirësin, Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu, le t'i përmendi robi këto mirësin me gjuhën e ti, o emma bi ni'met i robi ke fahadit, dhe përmendi mirësin që t'ka dhonë Allahu, një këshirë që Allahu subhanahu wa ta'ala ja jep të dërgumit ti, masi ja numron disa nga mirësin që kishtë dhonë Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe në fundi thotë, o emma bi ni'met i robi ke fahadit, dhe flit përmendi mirësin që t'ka dhonë Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu i dërgumi Allahu subhanahu wa ta'ala thot, inna Allahe yuhibbu an yara athara ni'matihi ala 'abdi. Me të vërtetë që Allahu subhanahu wa ta'ala i pëlqen që t'ja shohi robit mirësinë që ja ka dhënë, ta përdori dhe të flasi për te. Dhe ajo që është e fundit, vëllezër, dhe që është nga më kryesorë, është që këtë nimet dhe mirësi që t'ka dhonë Allah subhanahu wa ta'ala t'i hargjosh në bidje, t'i hargjosh në punë të mira dhe mos të shkosh dhe t'a hargjosh në haram. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Dhe me të vërtet Allah subhanahu wa ta'ala thot, në qovë se ju falenderoni, atëherë unë do t'ju ashtoj juve. Në qofë se do të falenderoni Allah subhanahu wa ta'ala, do t'i shtoj njërësit e ti robit ti. Wa la in kafartum inna adhabi la shadid. E në qofë se mohoni, le ta dini se dënimi Allah do t'ashti ashpër, është i madh. Thot Allah subhanahu wa ta'ala, i'malu ala Dawud shukra, wa qalilu min ibadi ash-shakur. Punoni o familja Dawudit me falenderim, punoni punë të mira, se pakicë, një pakicë robëve të mi, janë prej falenderusëve. Ndodhi një herë në kohën e Omerit, që ndigjoj një person duke bërë dua, duke ju lutë Allahu subhanahu wa ta'ala, o Zoti më mbëmu prej pakicës. Habitet Omerit dhe i thotë, orti çfarë është kjo dua që po bën? Thotë, o prisë besimtarve, Allahu me madhinë e vet thot në librin e tij famëlar, wa qalilun min ibadi ash-shakur, dhe me të vërtetë një pakicë prej robëve të mi janë falendërues. Dhe prandaj unë i kërkoj Allahut subhanahu wa ta'ala që të jem prej kësaj pakice që e falenderon Allahu subhanahu wa ta'ala. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala për ata të cilët e harxhojnë dhe shpenzojnë pasurin, ose i shfrytëzojnë mirësi që ju ka dhënë Allahu subhanahu wa ta'ala në gjëra që nuk i pëlqejnë Allahut, ya'rifuna ni'mat Allahi thumma yunkirunaha wa aktharuhumul kafirun. I dinë mirësi të Allahut, nuk ka njeri që mos i njohë mirësi të Allahut subhanahu wa ta'ala, që mos t'i di ata. Mirë po, arroganca që njeri unë që t'i mohoj, që të thot, unë këtë pasuni e kam vu me krahët e mija. Unë këtë shkollë e kam arrit me mençurinë në zgjuarësinë time. Ja jep atributet e mirësive që ja ka dhonë Allah subhanahu wa ta'ala, ja jep vetes ti. Sikur ai lindi nga barku nënës mençur, ai lindi nga barku nënës pasanik, ose sigur se nuk ka ekzistu, Zot ka harë dhe nga hiqi dhe ka kryu vetën e ti. Ja arifune njërmet Allahi thumë me ju ndirunaha, dhe pastaj i mohojnë ato, i din dhe i mohojnë njërësit e Allahot, dhe shumica prej tyre janë prej mohusve. Dhezër të dashun, prej falenderimit Allahot subhanahu wa ta'ala është falenderimi njërzve.
Men lem jeshkurit kalilet, fe lem jeshkurit lah, a i cili nuk e falenderon Allah subhanahu wa ta'ala, pra pa që i ka dhon, nuk është falenderus për të shumëtën. Wa men lem jeshkurit na, se lem jeshkurit lah, dhe a i cili nuk i falenderon njerëzit, nuk e ka falenderu Allah subhanahu wa ta'ala. Pra në lezën, në qovë se t'i kushit ka bo një mirësi, mos e harro dhe ata me falenderim. Falenderimi, fillim e fundit akon Allah subhanahu wa ta'ala, se aja është shkaku që ka bo këtë person që të të mimoj ose të të gjindë të të pram. Mirë po, me që për të thotë profetis sallallahu alaihi wa sallam, a i cini nuk i falenderon njerëzit, nuk e ka falenderu Allah subhanahu wa ta'ala. Pra ndaj, mos ja hum, robit atë të mirë që ta ka bo. Kur të të bohët të një mirë, fshi edhe, kur të të bohët një mirë, mos e harro kur. Kur sësi mo hajë sa harro mirësin që ta ka do tjetëri. Amo në qovë se i bënd dikujt në një mirësi, i bënd në një favor, atëherë harroje, fshije. Në qovë se donë që ta gjesh për bimi në matë të ka Allahu subhanahu wa ta'ala. O të haddu thumë binir me t'illahi shukur, dhe kur ti e përmend mirësi që të ka dhonë Allahu subhanahu wa ta'ala, kjo është falenderim. O të ku ha kufur, edhe në qovë se ti e lem, nuk i përmend mirësi të Allahu subhanahu wa ta'ala, kjo është mahim. Po nuk do thot kjo, që të shkoj pasaniku në mesin e fukarejve dhe filloj të rgoj se, o, oh, elhamdulillah, meci tu, meci atje, u bo kjo, u bo ajo, se të lëndohet fukaraj. Mirë po, ta falenderoj Allahu subhanahu wa ta'ala, ta përmendi që Allahu subhanahu wa ta'ala e ka po prej besimtarve, i ka thonë mirësi. Vlezën të dashëm, në plotësim të hadithit dhe një pikë shumë e madhe, o xhamia të rahme, o furqat o adab, në të vërtet bashkimi, uniteti, është mëshirë, dhe përçarja është dënim. Në nëzitë profeti sallallahu alaihi wasallam, nga një anë me falenderimin dhe nga anë tjetër me qenë bashkë besimtarët, sepse të bashkimi, të uniteti, ka mëshirë dhe zbret mëshirë Allahu subhanahu wa ta'ala, e të përçarja dhe aji i cili punon që ti përçaj rreshtet e besimtarëve, ti përçaj zemrat e ty, ka dënim. A i cili mundohet me i përqatë besimtarit, me u futë shërin një distyne, shumë mirë është duke e bo punën e shëtanit. Pa dijen e ti është bo një ushtar i mirë, i mirë firë, i shëtanit malbun, e lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që të naruj. Gjithashtu vlezën prej falenderimit të Allahu, është që robi me falenderu prindërit e ti, o sojnë e një nësani të juar i dejti, hamelet mu umu hu vëhnën ala vëhnin vë fisalu hu fi amen, e nishkur li vë li validej. E kemi këshimu njëri unë, që të respektoj dhe ti maj njërë prindërit, e ka maj nëna në barë, dopsi mas dopsije, rëndes mas rëndese, dhe sa e lindi dhe arriti në kohën që e lindi dhe gjinin, që thotë Allah subhanahu wa ta'ala, e në shkur li, më falenderon mu, wali wali dhejt dhe prindrit e tu. Pra në kanë zinë Allah subhanahu wa ta'ala, që robi ti falenderoj, prindrit e ti. Thotë Sufjani i bënë rëjene, a i cini i falë 5 vartët e namazin, e ka falenderu Allah subhanahu wa ta'ala, dhe a i cini, lutet për prindrit e ti mas namazin, lutet për prindërit mas namazit, atëherë i ka falenderojnë në harrejës, ta lejnë një anë falenderimin, janë butimi dhe harrejësa. Kur robi hutohet në këtë dynja, dhe e harronë sa Allahu subhanahu wa ta'ala, dita ditës, gjdo minut, gjdo orë, i jep i zbretin për mirësive të ti, dhe nuk falenderon, harronë, hutohet mas mirësive. Gjithashtu për shkaqe dhe është edhe dhe përqimi, kur robi thot, ja jep atributet vetës ti, që unë e kam bëtë dhe harron më njanë falenderimin, e harron më njanë Allah subhanahu wa ta'ala, a i cili ja ka bon këto njërzi dhe ja ka mundësu. Gjithashtu lezën, prej gjërave që të bënë robin, ta harroj falenderimin, është kur ai shikon të kaj që është mos i për në çështjet e dynjas,
Shikon se filoni ka më shumë pasuni, e tjetëri ka më shumë familje, më shumë pasuni, më shumë gjë. Dhe harron se Allahu subhanahu wa ta'ala e ka dhënë mirësi pa fund. E harron veten e tij se ku është, sepse e nënplotson veten e tij para atij që Allahu subhanahu wa ta'ala e ka dhënë më shumë. Dhe bëhet prej atyre që e shpërfillin mirësinë që i ka dhënë Allahu subhanahu wa ta'ala. Prandaj vëllezër, i dashmiun sallallahu alejhi wasallam i kanë nxitur besimtarët që për çështjet e ahiretit, për punët e mira, qofin ka ai që punon më shumë, qofin lart. Kurse ke çështjet e dynjës, ke pasunia, ka tandija, qofin që ka ai që është më poshtë. Në mënyrë që t'jetë prej falenderuesve, në mënyrë që mos ta shpërfillni mirësinë që i ka dhënë Allahu subhanahu wa ta'ala. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبيه المصطفى. برجرم تتيلات أندهمون روبين që të bëhet prej falenderuesve është duaja. Një ditë prej ditësh profeti sallallahu alaihi wasallam e këshillon Muadhin duke i thënë që të bëjë një dua mas çdo namazi. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Një dua e shkurtër e lehtë, por se me të më thamje të madhe. I thot Muadhin që boje këtë dua mas çdo namazi o Muadh. Allahumma o Zoti im, o Allah, a'inni ala dhikri, më ndihmo mua në përkujtimin tënd, që të përkujtoj dhe të përmend sa më shumë. Wa shukri, dhe në falenderimin tënd, wa husni ibadati, dhe që të të adhuroj në mënyrën më të mirë. Gjithashtu vëllezër, ajo që ndihmon robin që të bëhet prej falenderuesve është që të reflektoj dhe të shikoj se sa i pasur është Allahu subhanahu wa ta'ala dhe sa i madh është Allahu subhanahu wa ta'ala. Me i jeshkur fa inna ma jeshkur li nefsi, a i cili falenderon, falenderon për vetën e ti. Wa me i jekfur fa inna Allah ghaniyyun hamid, mirë pa i që mohon, le ta di se Allahu subhanahu wa ta'ala është më i pasuri, më i falenderuni. Pra po i falenderoj Allahu subhanahu wa ta'ala, jetu ka falenderu për vetën tale. Edhe kjo mirësi e falenderimit do të kthehet tek ti. Apo në qoftë se e mohon mirësinë e Allahut subhanahu wa ta'ala, atëherë nuk i ke bërë dëm vetëm se vetes tale, sepse Allahu është më i pasuri. Gjithashtu vëllezër, duhet të përkujtoj robi mirësitë shumta dhe të pafundme që i ka dhënë Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu duhet mendoj robi se si ta falenderoj sa më shumë Allahu subhanahu wa ta'ala dhe ta ndjej se ai sa do që të mundohet, prapë do të jetë i mangët, do të jetë i pakët. Kur me lajmi ke thënë ma abadnaka haqqa ibadati, nuk të kemi adhuruar ti o Zot ashtu sikur se të ka hije, po atëherë çfarë do të thotë robi? Pra gjithnjë reflektoj dhe thotë që nuk e kam bërë ashtu si duhet falënderimin Allahu subhanahu wa ta'ala dhe nuk e kam adhuruar Allahu subhanahu wa ta'ala ashtu si kurse duhet. Gjithashtu le të mendoj dhe të rikujtoj shpërblimin e madh që ka falënderimi. Dhe njëri nga shpërblimet që jepet atij në dynjë është se Allahu i harron mirësinë që ja ka dhënë. Allahu më mandin vet, ja rrun robit ti mirësin me falenderimin. Wale in shekertum le zidenekum, e në qovë se falenderonet dhe t'ju ashtoj. Pra dhe ja rrun Allahu subhanahu wa ta'ala mirësin dhe ja shton robit të ti. Gjithashtu lezen, mos të harrojmë se Allahu subhanahu wa ta'ala do t'na pysi neve për të mirësi që na ka dhon. Do t'na pysi neve, thumë le tus'elun në jëmë në ilin alin në rrim. Edhe me të vërtet, do të
lutën ja dhe atë dit për mirësi që ju ka dhonë Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra dhezën, gjithse kushit dhe të reflektoj, gjithse kushit mundohet të falenderoj sa më shumë Allahu subhanahu wa ta'ala. Në këtë mujt mandoshëm, i është hap një derë e madhe falenderimi. Pra, në dhëmë me përkujtu robi, zotin e ti, në qovë se Allahu subhanahu wa ta'ala i ka hap për mirësive dhe ti, atëherë në kujtoj ata që janë më të pakët, ata që nuk kanë. Kjane në vidu sallallahu alaihi wa sallam, e që vëtë në nësë, ka qenë i dashmi Allahu sallallahu alaihi wa sallam, më bujari. O kjane e që vëtë ma jekun fi Ramadan, hine jelkahu Gjibri, dhe ka qenë më bujari në mujnë e madhushëm të Ramazanit. Pra, ka qenë johë për bujari, po e shtonë më shumë në mujnë e madhushëm të Ramazanit, dhe shtohet më shumë shpërbimi të Allahu subhanahu wa ta'ala. E lusim dhezën të dashëm Allahun në gjithësis, që të bëj neve prej falenderusve. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala, që të bëj neve prej atyre të cilët, ja njohin mirësi dhe ja të bëjnë vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. E lusim Allahun fuqiplor, që të bëj neve prej atyre që mirësi që ju a jep Allahu, i qënë dhe i shpenzojnë në halal,